Qoftë lëvduar Jezu Krishti. Të dashur dëgjues, ju ftojmë në këto çaste që të lutim së bashku mbrëmsorën. Sot është e shtunë java 31 gjatë vitit liturgjik. Psalmet i marrim nga java 4 të psalterit. O hyj më ija në ndihmë, O Zot, shpejto të më ndihmosh. lavdiatit e birit e shpirtit shejt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Himni. O Zot, burim i të gjitha sendeve, që në çdo gjë të kryer, hapësirën e mbar tokës me të mira e dhunti mbushe. Kur krijove rruzullimin, thuhet se në fund more pushim, duke u dhënë punëve që ne me qef të ngriheshim. Bëj tash vdekatarët të çajnë fajet e jetës, të qëndrojnë në virtyte e me mbarësi të shpërblehen. Që kur të nis frika madhe e gjykatësit të tmerrshëm, të gjithë me radhë të gëzohemi, mbushur me dhunti paqeje. Na je po atë mëshirë ploti, dhe o birë baraz me atin, me shpirtin ngushëllimtar, që sundon në të gjithë shekujt. Amen. Antifona e parë. Paqja qoftë me ty, o Jeruzalem. Psalmi 122. Përshëndetje Jeruzalemit, qytetit të shenjtë. Se që gëzova kur më thanë, e jani të shkojmë në shtëpinë e Zotit, ja tash më këmbët tona shkelen në dyert e tua, o Jeruzalem. O Jerusalem, qyteti ndërtuar me mjeshtri, thuaj se i tëri një cope të vetme je. Atje ngjiten fiset e Zotit, sipas rregullores në Izrael, për të kremtuar emrin e Zotit. Atje janë selit e gjykatores së drejtësisë, selit e shtëpisë së Davidit. Lutuni për paqen e Izraelit, u prifte mbara atyre që të duan ty, mbretroft paqja në muret e tua dhe qetësia në pirgjet e tua. Për dashurinë ndaj vëllezërve e miqve të mi, do të them, paqja me ty. Për dashurinë ndaj shtëpisë së Zotit hyjton, do të lutem ti kesh të gjitha të mirat. Lavdiatit e birit e shpirtit shejt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Paqja qoftë me ty, o Jeruzalem. Antifona e dytë. Shpirti im e pret Zotin më tepër se rojtari i agimin. Psalmi 130. Prej humnerës të thërras. Prej humnerës klithat e ti, o Zot, dëgjoje britmën time, le ta dëgjojnë veshët e tu, zërin e lutjes sime. Nëse do t'i mbash mend pa udhësit, o Zot, e kush do të qëndrojë para teje, por te ti gjendet falja që të dim të druajmë. Shpresoj në ty, o Zot, shpirti im shpreson në premtimin e ti, e pret shpirti im Zotin më tepër se rojtarët agimin. Më tepër se rojtarët agimin, le të shpresoj Izraeli në Zotin, sepse të Zoti është mëshira, dhe i madh është tek ai shpërblimi. Ai do ta nxjerrë Izraelin prej të gjitha paudhësive të tij. Lavdiatit e birit e shpirtit shejt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Shpirti im e pret Zotin, më tepër se rojtari i agimin. Antifona e tretë. Qielli e toka le të përkulen para emrit të Krishtit Zot. Aleluja. Kënga marrë nga letra drejtuar Filipianëve kapitulli 2, rreshtat 6 deri 11. Krishti shërptori hyjit. Krishti Jezus, edhe pse me natyrë hyj, Barazinë e vetë më të nuk e çmoi si një visar që s'mundet pa të. por i amohoi vetvetes E mori natyrën e shërptorit dhe u bëi ngjashëm me njerëz, dhe përka pamja jashtme, dukej vetëm njeri. e përuli vetveten duke u bëri dëgjueshëm deri në vdekje. Mu deri në vdekje në kryq. Prandaj edhe hyi e lartësoi tezve, Dhe i dha emrin që është mbi çdo emër. e në emër të Jezusit të përkulet çdo gjuhë. I atyre që janë në qiell, në tokë e në nën tokë.
dhe çdo gjuhë të dëshmoj, Jezu Krishti është Zot në nder të hyjtat. lavdia Atit e Birit e Shpirtit Shejt, Si ka qenë në fillim ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. qielli e toka le të përkulen para emrit të Krishtit Zot. Aleluja. Leximi i shkurtër marrë nga letra 2 e Pjetrit, kapitulli i parë, rreshtat 19 deri 21. U vërtetua fjala profetëve dhe bëni shumë mirë që mbështeteni në të, si në dritën që ndriçon në vend të errët, deri të zbardh dita e të lind ylli i dritës në zemrat tuaja. Para se gjithash dijeni mirë këtë. Asnjë profeci që gjendet në shkrimin shejt nuk mund të shpjegohet sipas trillit të kujdo, sepse askur nuk ndodhi ndonjë profeci me vullnet të njerëzit, por njerëzit të frymzuar prej shpirtit shejt folën nga ana e hyjit. Përgjigja e shkurtër. Që nga lindja e diellit gjerë në Perëndim, lavdërojeni emrin e Zotit. Që nga lindja e diellit gjerë në Perëndim, lavdërojeni emrin e Zotit. Lavdia e Tij e madhe i tejkalon qiejt. Lavdërojeni emrin e Zotit. Lavdia Atit e Birit e Shpirtit Shejt. Që nga lindja e diellit gjerë në Perëndim, lavdërojeni emrin e Zotit. Kënga ungjillore Magnificat. Antifona. Është gjë e mirë të vdesim nga dora e njerëzve me shpresë të gjallë në hyjin, se do të ngjallemi për jetën e pasosur. Kënga e Virgjës së Lume nga Luka Ungjilltar, kapitulli i parë. Lartësimi i shpirtit në Zotin. Shpirti im e madhëron Zotin, Shpirti im e harej brohorit hyjit shëlbuesit tim, sepse shikoj me pëlqim mbi shërptoren e vet të përvuajt, qëse që tani të gjitha breznit do të më quajnë të lumtur. sepse punë të mëdha bëri për mua, hyi i gjithëpushtetshëm. I shejt është emri i tij, Mëshira e Tij brezni më brezni, për ata që e druajnë. e tregoj fuqinë e krahut të vet, I hodhi poshtë qëllimet e krenarve, i rrëzoj princat prej froneve të tyre, e i lartësoi të provuajturit, me të mira i mbushi ata që s'kishin ç'të hanë. e të pasurit i nisi duar thatë, I ndihmoj Izraelit shërptorit të vet, duke sjell në mend mëshirën, si u apati premtuar e tërvetan, në të mirën e Abrahamit e të pasardhësve të tij në amshim. lavdia Atit e Birit e Shpirtit Shejt. Si ka qenë në fillim ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Është gjë e mirë të vdesim nga dora e njerëzve me shpresë të gjallë në hyjin, se do të ngjallemi për jetën e pasosur. Lutjet e besimtarve. Ti lutemi Krishtit, i cili është gëzimi i të gjithë atyre që në të shpresojnë dhe së bashku ti themi: Na shiko o Zot dhe dëgjoje lutjen tonë. Dëshmitar besnik, i paralinduri i prej vdekjes, ti me gjakun tënd i pastrove shpirtrat tanë, bëj që për herë ti kujtojmë mrekullitë e dashurisë sate. Na shiko o Zot dhe dëgjoje lutjen tonë. Të gjithë ata që i ke thirrur të jenë lajmtar të ungjillit tënd, bëj që të jenë të qëndrueshëm dhe shërptor besnik të mbretërisë sate. Na shiko o Zot dhe dëgjoje lutjen tonë. Mbreti i paqes, dërgoju a shpirtin tënd udhëheqësve të popullit, le të kujdesen për të varfrit dhe të mjerët. Na shiko o Zot dhe dëgjoje lutjen tonë. Bëhu ndihma të gjithë atyre që vuajnë nga diskriminimi për shkak të kombësisë, të racës, të gjendjes shoqërore, të besimit ose të gjuhës. Bëj që t'i fetojnë të drejtat e veta dhe të tjerët ta pranojnë dinjitetin e tyre. Na shiko o Zot dhe dëgjoje lutjen tonë. Të gjithë ata që në dashurinë tënde ndruan jetë, bëj që të jenë pjesëtar të lumturisë, me të lumen Mari Virgjër dhe të gjithë shetrit e tu. Na shiko o Zot dhe dëgjoje lutjen tonë. Ati ynë që je në qiell, ushe i troftë emri yt,
ardh mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona si falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijem në tundim, por na lëro nga i keqi. Amen. Të lutemi, o hyj i gjithëpushtetshëm dhe i mëshirshëm, dëbo prej nesh çdo pengesë në ecjen tonë kahti, që me qetësi të shpirtit dhe të trupit, të mund t'i kushtohemi lirisht shërbesës sate, në për Zotin ton Jezu Krishtin, birin tënd, që me ty jeton e mbretëron në bashkim me shpirtin shenjtë, hyj për të gjithë shekujt e shekujve. Amen. Ta bekojmë Zotin. Falenderojmë hyjen.